Emër e saj prej disa vitesh lekohet si një ndër zërat më të mirë operistik në botë. Sopranoja shqiptare Ermonela Jahos triumfon me albumin Anima Rara. Juria e çmimeve ndërkombëtare të muzikës klasike e ka vlerësuar albumin e saj si më të mirin e muzikës vokale, por në mesazhin e saj artistja nuk harron të falenderoj bashkëpunëtorët. I am so happy and delighted to announce the news that Anima Rara album has won the international. Jam shumë e lumtur t'ju lajmëroj se albumi Anima Rara ka fituar çmimin e parë në kategorinë e muzikës vokale në International Classic Music Awards. Dua t'i falenderoj për nderimin dhe gjithashtu të shpreh vlerësimin tim ndaj ekipit të Opera Rara dhe kolegëve të mrekullueshëm që bashkëpunuan me mua për të sjellë në jetë këtë muzikë të mrekullueshme. Kemi kuptuar përgjatë kësaj kohë se sa na nevojitet arti dhe sa vështirë është që të krijohet. Ju falenderoj për mbështetjen e vazhdueshme. Ju dua të gjithëve. And how hard it is to create it. Thank you again for your continued support. Love you all. Albumi u punua gjatë kohës së izolimeve. Teatrot e mbyllur nuk e kanë lënë pa punë artistën që e lajmëroi këtë projekt në korrik të 2020-s për ta prezantuar atë në shtator. Por ende pa u publikuar albumi, kritikët teksa e dëgjonin sopranon të interpretonte nisën vlerësimet për projektin Anima Rara. I don't know another soprano. Nuk një asnjë soprano tjetër të performojë një repertor të tillë në një mënyrë kaq ekspresive sa Ermonela Jahos. Ajo është një nga këngëtarët më serioze, më të përgatitura që kam njohur në këtë repertor. Ndonë se kohë të vështira për teatrot e mbyllura në të gjithë botën, skena operistike në Barcelonë vion aktivitetin si pak teatro në botë. Në Barcelonë, sopranoja shqiptare do të interpretoj deri më një shkurt rolin e Antonias në operën Për rallat e Hoffman.